Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se ardhët te një video e re për gaming. Mirë se ardhët shipe te komendisin misafir sot. Këtu kështu, son aty, aty është vetën që përshësht. Përshëndetje shipe dhe mirë se ardhët te kjo video e re. Përbërtit dhe lëshëm se një është. E komendisin misafir shipe ky ka ardhë prej Gjermanisë dhe une. Ka ardhë vesh për video, se kështu për me mpa ju, ka thonë. Vesh... Qysh? Tha vesh për video, tha me bon një me ty, tha dhe es. Që shipe me ndisin kena vendos. Ky ma ka dhon ideën, se une nuk e di s'ku menu në jerë për qëto, ma ka dhon një ide që kena me i shiku flamurat e botës, do me thonë të shteteve, dhe kush nuk e din, ha në fafaron. Edhe në kësi fafaron është shumë djekës, ky nuk kon është fans, a i fans i bërë. Yeah. Edhe qka o ma kje që o shipe, un flamurat nuk i dik bashmir, edhe i kum thona pepe. Ka me myt shipe zë nuk i nja kjo flamurat is. Kjo vesht Kosovës të Shqipnis që, jo, i njo ishda, edhe ti. Disa i nja, amo jo shum. Shtu që shipe kena me i shiku flamurat bashk edhe pastaj me kështu që abo bon. Okej, okay, pja njës mi shipe me të parën, pja jap ti ma si është misafir të une. Pja jap. Ja, këto penja shipe, kja është do me thonë. Argentina, këto. E një vë të shipe se shka ku i Lionel Pepsit. Lionel Pepsit. Ja, këto. Pe prej kum Argentinën, edhe dole sa, këtë me thonë Argentina, qenka. Edhe shipe ju kërkaj ndjes që se nuk të gjohë mirë në kamerë, shka ku se një mikrofon duhet me në kopë të dyve zonën, shpesaj që është mirë. Atër shipe, pjaniz ju në pra, unë shipe ma shumë din flamura, së unë jam i di shumë flamura. Dhe më thonë shumicën e divesh disa ta frikës nuk i di. A ishala ja frikës, ishala ja frikës del. Valla shipe djekës janë shumë i keqë, me ongër në thotë, adin. Se kështu me ongër me bukë, për shemë, abedin... Nuk ndikan, nuk ndikan, a thotë. Qysh po ma bëjnë me synë, pa farëllë, mirë, ajde, unë e jënë tash. Tajlonda, po, qka po t'il një kësi flamura? Dhe kjo shipe është New Zealand. Ata shipe tash e kore ndër e ndisja, e goti. Pare me ndër me dollë në njërë është. Ej, dhe me thonë shipe, reglat janë, qëfar del një del? Tash me dollë e Afrikës, nuk mësh me thonë, o, oh, pse mu e shtirë. A bitish, na nuk e dim, dhe me thonë rendi, që ashtu të dhashtu që jebi safir të dhashtu, me thonë respekt, i pori, ajde. Na, bro, vesh pak. Pse, bro, që ka shtë lejt, ajnë të i dhonë që tu. Ajnë të i ditë, bro. Po, marë që shjo. Kusho? A? Pakistoni, me se, po Brazil, jo, bro, mas. Okej, okay, nuk e di shipe, po nashta mas diku i bonë ma qëtira. Që allas vjen të okay. Bro, no, mu. Ti jenë rënë. Vesh pak, vesh pak. Ironi sësht, Hondurasi sësht. Është Ivory Coast ose Sri Lanka, vesh pak. Ivory Coast nuk kanë shipe, se Ivory Coast edhe aje ka të gjelbërt, amo ka dhe të përtëkallët edhe të bardhë në duket. Sri Lanka, bro. Ej, unë e për flamura jam shumë i furë shipe. A i kishe diti? Jo. Ajde, ajde ndisit ash. Oh my god, e din. Po nërma qka e di, është Irlanda. Oh my god, okej. Okay. Okej, okay. Pablo la kokaina. La Chapo. Colombia. Okej. Okay. And this it has... Ja, ja, e di, ah, po, vesh pak. O, nuk jam i sigurt, a Jordani, a Kuba. Njona është, po nuk jam të e di cila sigurt. Se di valla tash. Jo, ti edhe me di s'ka lëzë. Jo, nga, shipe, në qofë se shpesher nuk e di, janimoj pak. Ma shpec e 10 sekunda i kiku. Po tham Kuba. Edhe pse Kuba? Është Kuba, unë e di, është Kuba. Okej, okay, shtetet e Dubai nuk është, Venezuela nuk është, Danimarka është, Etiopia është. Okej, okay, vazhdoj. Na, no, bro, pse këti pipin që si? Sila, a si të edita? Po, be. Po, folë mërmo. A veç më kanë zo, a nje i Zlatan Ibrahimovic, së e dija. Bro, okej, okay, edhe këta e di. Luxemburgi, së është Malta, soli këtë është tajnë i so Vatican City. Me zi po prez me shipe pasha zotin momenti ku ta qetë kuq. Amo, dine shipe se në qufë se për shamull shumë her i dim, kena me i me një vend që e në matë shtira. Apo, oh. Apetin, se kështu të më thonë bosh bajat. Oh, okej. Okay. E kena Somalin, yes. Bangla... Somalia së është, Banglali, e po menoj Bangladeshi së është, i ra Panama. E i sigur. Përgjigja për fundit tare? Onsh nën... Nënëce. Nënëce, a.
Po te, adin që i përqen ka thonë kjo. Kjo mund ka thonë, bro, ki me mundë se nuk i di shtetë. Dhe ti për di ke fort mirë. Ja, kështu tash ku t'ja nisin me dollë. Ok, nuk po vënu me iqë Shqipe, është Turkija, bro, nuk i di pse ka shtleta. Na, e, so shfer. Cili flamur më kjo. Su, Portugalia. Ok. Bro, veç pak, Vietnami nuk është Katari, së është Peru, së është Angola. Bro, ok, se tash kanë më bë ma qëtira bëse. Shqipe, na falni, amo, ka më ongër fafaroni këtu, nuk është që skena me ongër. Ja, së. Italia së është, Gona së, Kostari, Afganistani. Ok. Edhe unë e shpejt për thomë Shqipe, se e di është Chile. Bro, nuk është ferë që shënë të ra. Ila Madrido, Spaniolo. Okay. Sa është ferë që shënë të ra? Nepali, Shqipe. A, që tash për mdo këtë janë isën... e flamurit që ti është ti. Dhe me thonë është Korea, South Korea. Bro... Pse mu që si po mbin, vishpak, jo, Meksiko. Vishpak. Rusia sonsht, Bolivia son, Egypti, Faraoni, po... Faraoni, sa unë po thom. Bro, jenë të narë shumë të leta, ta shkena me i botë furt, ta shqipe. Iq më s'kini dherë. E më kësi fafaroni që ati tash, e fafaronin me ongre datis. Po ej, qo se qkajnë edhe sekunda të upysh. Po, normal. Edhe 20 sekunda. Që qajnë mbe pëngjo. Kenya. Yeah. Jamaica unë po thamë, se një ufta me njerë. Vesh pak bë, ku akum po qëtë flamur. A, ka me gabu qëtë. Indonezia sonsht, Venezuela. Se di fa flamuri ka, Republic of Congo. Edhe 10 sekunde. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 fëllë mërmo? Libano. A, të kanë shku sekunda. Kanë shku sekunda, bro. S'ke shku sigurt. Minuti. Ja, dhërata për Valentinin. Qa s'ki femë në pile qëtoj. Gjail. Cili me marron, s'gjile. Që që pune, pja zgjedi një të vogël se të madhë zbënë, se që na kena morë dhe këtë një pjotë. Pasha zotin Shqipe, edhe në videot e mija që ka i këmbo djekë si në ure shumë. Ja, kjo shumë i madhë se po më dhejmë është. Kallëza u djoli mija, se mjë safirja mës ma jep bashkë matë. Që Shqipe, pja jep Shqipe që të vogëlin, që, onë është i vogë, që, onë është djekës, pasha zotin o djekës, kene mja poftë ju në tash. Nuk pe bëjt madh me ungrë se pas taj adin i kum keq. Sa dhe mune ashtë ambjen reni që nuk e di. Pjanisum me të vëll njërë, ha, urdhëna zëtëri. Urdhëna zëtëri. Oh, bash. E, po që ty një. A ke pa gjithajnë bash të vogë litja shohë shërën. I vogë e po... Ja, bëse son shtë i keq. Ja, s'ko. Ha, ungrë kret. Po, kret e ka ungrë. Ja për së sot. Ja për së sot shumë më së bënë. Pasha zotin me full spëtling. Ja për së sot shumë më së tut. A që të vjen. Oh my god. Bro, shumë e leta. Unë e duhet qipe kësi qëtira kësi Tafrikës, India. Fal shpet. Itali. Bile janise me tjera se këtë. Na! Ok, edhe këta e di Shqipe. Laos e so, Belize e so, Bangla, Mozambiki. Saudi Arabi. Edhe 5 të fundit, ha? Ok, kjo është... Vesh pak, se shtu kisha mujt me bu një gabim, vesh pak. Vesh pak, bro, Australia me United Kingdom, vesh pak. Bro, Australia e ka, kit komplet e ka, United Kingdom. Man fund, oh my god, man fund. Bro, edhe United Kingdom, une pedi, Anglia e ka, vesh qitonë e ka, pedi, vesh qitë katrurin.
Amo ku menu po dallim United Kingdom e këto, oh bro, e kom ditë. Edhe Fafaroni ka dallim po tash. Çam po ta lëm atë, cilin dush ti zgjell. Pe marr shipe qetone, eh? Pak më i mall se i kti, po çe. Shumë këtë djekë sa. I jam i pasha zotin. Va, gumas. Flok. A jam u? Po. Belgjika. A, qesh po mdo, po mdo. Bro, what the fuck, bro? Haiti sësht, Fiji nuk ësht. Bro, qka është ke Grenada? Fiji, what the... Okej, tu e ungeru në thuje ti, bile... Naa... Ky jamër papagall, tu... Thuje, bile te unge, bile ty... Vesh pak, Zelanda, rej, sësht, Qipro, sësht... Djibouti, a, sësht, më kjo flamur... Tu e mai shpesh se sekundat. Po thom që ky nalt, papa new. Nuk jeni. Yes. Bro, të mdoqët 100% jeti ja futa, jeti kopçeta. Pasho zotin që ton për në me ja futa se çum bash. Çfarë shipe? Pa. Zvicra. Në fundit. Pal. Opa. Peruja son. Sudan, pom do rët son. Mas o kash më. Au. Kështë ku tja, vesh pja futi shqipe, pasha zotin, po thëm Kambodija, vesh pja futi. Pasha zotin, bro, vesh pja futa, se kur një që flamur, e ndisi se ka po. Okej. 32 pi 35. Do me thonë shqipe, i kena po që ta krejt, e keni po dhe ju. Po vazhdojmë shqipe me një tjetër tash, do me thonë që është me flamura tjerë. Okej. E kena gjithë shqipe një tjetër. Kja shqipe është 20 pytje. Mirë po. është vetëm vija, do me thonë që ta kalzon pak shtetin. Se kështu do me thonë edhe kjo e di kja dhe unë e shpejt. Nese unë e dy jongra kjo vesh një, po? Po, vesh njën. Ta shumë tash, do me thonë parës, kush ke i funit të kja, unë, a? Po. Ama unë janë njësa, tash ti kim janë njësa. Okej. Okay. No, bro. Okej, që kje i pari shqipe është Cana Dushka. Jo. Që mu ku nëbjerë më nëkërë? Po shpejt. Ja, ja. Japoni, ma mërmenja, okay. Japonia. Se e dita se e njëvë ta ketë... Oh. Greqia. Unë po thëmë. Korea ju, South Korea. Falë ma shumë, rë? South Korea, që ajo, South Korea, yes! Gjermania. Më më bëllam Gjermania. Qka... Po... Oke. Që ma pak poska sekunda këtu... Ma shpet thuje. Thuje ma shpet. Island, po thëmë. Islanda? Australia, pa. Ma sukash, mërze! Që jetë që më kërdo që më përët. Shumë i keqë. A, sa të madhë. Shumë ashtë. Po unë e dy jongë, no? A, do me... Kalzaj në kamerë që i parë se mikrofoni, po ta... Na... Morë sa i malë. Ketë ma ungra. Me rruje për nesër, ta, ajo mërë. Shumë marë. A, përse s'bën qonë të se ti i fort, je. Shenjë s'talentë. Oh my god, shenjë s'talentë. Ata është i pepro, ata është i kamre ndinën. A, ishpa që është pra mura po të qesin. Kushon, mërë? Kushon. O, është Kina, shqipe. Kina. Pasha zotin nervoz, më kanë qitë. Ruje se... Që, është shqipe, kom i roha pet me ongre këti. Një, dy, e gjiz. Meksika. Bravo. A është Italia son, Pakistani, Portugalia, Senegali, Pakistani. Qysh mërë Italia?
Bro! Po ai po jo bro, e kanë qet vesh ngjyrën e gjelbërt. Ja, ja. Çfarë të komentojmë? Ja, mamun ta zgjella, se mua më mor. Amë jo shumë, jo shumë të mall. Po tash çka ka këtu bro, tash. Jo çka ka këtu, se mirë çaj. Lo, pasha. Po smorra edhe kumsht. Çumësht ose ja, ja, challenge na ku të bëjmë challenge. Çfarë? Pa uj, pa kujonj. Çfarë bëj shumë? Si ndihesh? United Kingdom. United Kingdom, po thosha. Yes, yes, bro. Oh. Bro, kush mutën është Mikronezia? Undrosi. Çepe. Okej, to janë ngërun ajde ti. United Arab Emirates. Ah, çush për Zvicra? Mos u zgardhoni më. Sa ti ma i qëndër në shëmje. Po të ma bashum shka i kominat. Vesh këto e labës, me nëni. Flok. U kal. O, pasha zot e shumë djakës jam për e nënën. Edhe në tension për qatë për nervoz, dishka. Qa kena mi bo vecës, mësa nina. Kom e shtin kryt në aty edhe pro. Okej, vazhdojmë. Ti upe, a? Ti e tash. Kenya? Bro, pasha zotës që jam të kumtu. Qysh, pja, se ku shpageta, për të fafaron mërë është këj? Qysh më fafaron, për për djek mërë? Edhe sënë për jaka njës me më djek. Argentina, që kuston Argentina? E, shë që? Ca, ma. Non, tit, shtot. Bahroni. Bro, ju të shripin! Jo, shaboni më son. Bajron, Po Bajron jo është me bardh dhe kuq mërë nonon. Ka di shka? Masi on shte edhe videoja jo të që si jeri po ta falim. Masi... Lëgjë. Ja. Ja që sa shipe i thejnë, një anë gjullë veti, që sa i thejnë. Ma fali shipe. Vishpa. Kuba! Yes! Në gjullëfta këtë yllin në gjullëfta. Turkia. Aba në gotë. Vatican City. Yes. Ashtë... Jamaica. Bro, no way, shka unë shmë kë kështu. E funit? Se e unë e tash, vështë ti thuje. Somalia. No, Bajrami kaka puhe. Bahamas, qa unë. Qitë t'jojna, qita dyjat edhe po e bojna... Për t'i gjojnë një dy sit njënjë, bro, se... Nësë zgardhin, ma... Qitën ka mirë, ojë, mikrofonin, për ta... U, kështë eftin së... Që kjo kështë shqipe video për sot... Va. Marë buku... Shqiptarin vesh që kja taratan... Fafaron... Ku pa foli kryt për më dhemi... Shqipe maze... E keni po kena angur shumë fafarona se me vëm angra... La, pasha zote kena mujna me pas problem... Të dyt... Oh my god, tash do shqipe me këshyra ako naj... Ja... Ose jogurt... Se pasha zote no problemo... Valla, tash ja ka nisa ja... Me na djek... Ja ka isha se njerë shqipe u konë... Deza... E ka po atë vetën, qësë këmë të këtë sënë të kuqë i ka prit? Sënë të kuqë pak i ka ke. O bu, me... A dish, qka thajnë, me bo me pi uj ma keqo. Uj nuk ta ejk. Buka. As buka s'ta ejk. Ma disa keqo bro, me qku të posh, me djek, okej, okay, ama që tu ka nol... Tomli, tomli vesh, qumshti ta ejk.
Ok, shibe më sta exagjeroj në këto amo në mas videos e dim qa ju kom. Në qovë se pëdëni sh... qovë se pëdëni shibe me bona i video tjetër, sa unë shky këtu, se kyt ka me shkun që t'javë. Se... ka nejt, adin... pak, e ka me shkun që t'javë. Qovë se pëdëni na i challenge tjetër, a komu si në komente me m'kallzo ju, mas jo në shky këtu. Qfar challenge që pëdëni me bon, me KFC, me McDonald's. Me hamburgera, me pizza, me kuiza, me lojna, çka dëni son shky këtu në qëse për dëni me po. Kështu që like, comment, subscribe. Edhe shijëm, shibe në challenge atyra. Mos më se për... Mirë po, shqit. Alo më nuk u kry video, apo me... O, dje, këto, bro. Mirë po, shqipe, shkajta rataj se deki.